Edi Rama po rikthen në kryet policisë njerëzit e Samir Tahirit. Ata njerëz me të cilët e mbolli Shqipërinë me drogë, duke shëndruar këtë vend në Kolumbinë e Europës. Dy emrimet e reja në postet të larta drejtuese në policinë e shtetit, drejtori i ri i Lezhës dhe drejtori i ri i policisë rrugore, tregojnë edhe njëherë se Edi Rama nuk e kanë plan të plotësoj kushtet e Europës për të luftuar krimin organizuar dhe trafikun e drogës, dhe sepse plani i vetëm i ti janë vetëm vjedhja e zgjedhjeve në bashkëpunim me krimin. Drejtori i ri i policisë së Lezhës, Erigert Mitri, ka dy pika kulminante në karrierën e ti, që e lidhin atë drejt për së drejti me kultivimin dhe trafikimin e kanabisit. Ishte ai shefi i komisariatit kur avioni drogës ran divjak, dhe ishte ai që ndimoi për fshehjen e provave trafiku të drogës me avion. Drejtori i ri i policisë në Lezhë, Erigert Mitri, njeri i Erion Braçës, ishte krye polici i cili e mbolli burrelin me kanabis. Kryeministri Edi Rama, ministri i brendshëm Sandër Leshi, drejtori i përgjithshëm i policisë, këta që i kanë emëruar e njohin aktivitetin kriminal të drejtorit të tyre të ri, e njohin nga dokumentat e shërbimit informativ, pasi emri i tij është mes emrave të mbi 120 policëve të cilët morën pjesë në kanabizimin e Shqipërisë bashkë me trafikantët e drogës. Edhe drejtori i ri i policisë rrugore Edmond Targaj njihet në policinë e shtetit si një nga drejtuesit e lartë të policisë i përfshirë në kultivim dhe trafikimin e drogës. Edmond Targaj bashkëpunoi me disa grupe kriminale në zonën e Dibrës për ta mbjellë atë me kanabis, gjatë kohës që drejtoi policinë e Dibrës dhe bashkë me drejtues të tjerë të policisë i shërbyen Edi Ramës për të vjedhur zgjedhjet. Edmond Targaj është graduar në detyrë duke qenë pjesë e dosjes 184. Partia Demokratike i ka denoncuar të dy këta drejtues të inkriminuar të policisë që në vitin 2016. Por me mbrojtjen e duhur politike, ata jo vetëm nuk janë dëshkuar nga drejtësia, por tashmë po riciklohen sërish dhe po ngjiten në karrierë si drejtues të policisë për të shërbyer pushtetit korruptuar dhe kriminal të Edi Ramës. Mesazhi që Edi Rama jep me emrimet e reja në polici është se ai nuk e ka prioritet rendin, nuk e ka prioritet qetësinë dhe nuk e ka prioritet sigurinë në vend. Prioriteti i tij dihet tashmë është i jap krimit organizuar, trafikantëve drogës, garanci dhe mbrojtje politike për të pasuruar së bashku e për të mbledhur po përsëri së bashku zgjedhjet. Prandaj, në ndrejtimin e qeverisë nga Edi Rama nuk arrestohet asnjë bos droge. Peshqit e mdhenj janë të paprekshëm e kokaina shndrohet në orizë. Andaj, zgjidhja e vetme për të cilin ky vend ka nevojë është ndarja e politikës nga krimi, dekriminalizimi i policisë shtetit dhe drejtimi i vendit nga një qeveri e pastër e cila nuk i shërben krimit, por qytetarëve. Faleminderit.